Mendimi me shky. Gjithmonë fukaralla ku ardha vetëm nga pensionistët, u do pësau ka shteti nga pensionistët, është krim, është gjynamo. Për që janë këta? Këta si kur kanë ardhë nga hena, mo, këta ekspertët, këta ekonomistët. Nga hena kanë ardhë këta, mo. A kanë të prindrë më shpi, mo. A kanë nena, baba. Ato, dhe që vete, ato do bëjnë të që. Po me këtë rogë i ke marrë në atyre dhe nja 500.000 dhe ka pensionë dhe nuk i bërë, nuk ka problem. Po të urmë handi që në këto gjera. Zëtri, po të shikojmë kotë, jo se është mendimim, po unë duhet të shumë me gjdo aspekt. Pensionist janë bi 760.000, që janë shumë për gjithë vërtetës. Deputet vetëm 120 janë, në një se uritën rogë deputetve 120 janë atë të shkretet. Ju jeni shumë edhe hargjoni shtetin. E thash për shaka, po prap duhet parë edhe në këta aspekt. Ekspertët nështë dhe më kuptojnë më mirë, edhe pëse po e them diçka shka t'il. Po mirë, ma oj, o ti, Andri, mirë e kjetë unë me ty jam, pa di që s'ka në në shirat, dhe gjëva, nuk ka në në shirat edhe lumi, nuk ka uje. Nuk ka uje, po. Ne në marët në reshtojnë, në edhe në tira ura, më lume edhe në mbytën, po dhe më se gjuna, Po gjuna, asë gjenë nuk gizrojnë. 20 vjetë punuamë dhe për Kuruva, dhe për të centrale, dhe për geologi, dhe nuk vajta njerë, unë si person, nuk vajta njerë në plash, se kisha adhe ti me familjare, kisha plejte, o mashtova, pa shtëpi. Ta shi, kjo demokraci, vetëm për këta u bërë të pasur, këta në ndromën e në verojën të thamë, Po të pak të në u, beri palate, beri uzina, beri fabrika, beri ndërcentrale, njerëzit i futin për punë, të tërë edhe greku edhe bota, u që ditë që vini shqiptar me universitete dhe France dhe Gjermani. Këta bejtë në vetëm spionë, mo. Mirë, zëdri. Një minutë. A u gazmen bardhi. A u gazmen bardhi. Po. Do të shi, më fa një minutë. A u gazmen bardhi. Ku... Pse të singre këto gjera kër ndërtojt një vejpër, kër bet një drëcentrat, kër bet një tunet, pse nuk ingre po ingre të ashi? Pse nuk ingre atë të vetës e ti, që vravi Gjovanë dhe Elbasan? A ju ishte brendat fugon, kër e vravi Gjovanë. E dhe kakarist, jo se se mëllë, për këte ka sen Berisha.